Ia-ți mă mărimire, ca drita. E să ne asemnească ca leo. Se pushim po se na bon bronin, na bon festen. Vin prej Tarushës kalim ka tun tonë, ne mos kalim ka tun tonë? Po ja, la nuk ka bova ki kunin bov. Kem ky më habet. Ju vin të shofin. Ku është shtëpia ti ose imi ose ku të dal? Unë me bova me dal, unë e kam marketin e lagjës. Ishin metra do dal në vorë me ble bukë. A më habet o kë? 2500 lek nafta. Ekstrem, ekstrem, që thudi, e ke përsu që thudi, mon e ke përsu për kilometrë. Këtu është ekstrem farë me ti. Tani unë kap shpinë tu, fudën ki ka rruga këtu. Të shkoj përshu me dalit e labidari, e kam rrugën tu, e ke përsu fudën këtu. Dë dalim ki labidari, përshu me kam i punë atje, do bledi diçka. Unë tani do vidë, do dalim ka sharë, e kupto? Do vidë, do mon rrugës ka sharë, që të vinë shpinë. A kupto disa kilometrë është? Edhe nafta 2400 lekë kilo nafta, kupton? Mbro, djeshi është fushkruar, ku kthehen nga fushkruri thash polici ka labidari, thash unë e kam shtëpinë tomolla thash, kam nafta me dalani. Fike makinë aty thaj kim kam thon. Kjo është ignorancë, po çfarë mund të thotë? Ignorancë kam çuni 6 vjet. Kjo është krim. Ku ta çesh kohë? Shpejt që prez, kur ta çesh çuni? Ja vjetësh. Ku do vi? Shiko, rrugën e Kasharit për shkak, është rruga e Kasharit për shkak. Atje se e kam bloku me një kalim, për shkak nuk na prisha si punë. Por se nga labidari, për shkak deri tukë, domthonë ke rreth rrudullimi, s'ka si arsye domthonë pse më e bloku rrugën, sepse domthonë kjo është rrugë nacionale, domthonë ne bredhë, domthonë lëviztuna te poshtë, po s'ke, po si domthonë vrojë. Është edhe rrezikshme sigurisht nëse lëvizjen e kam. Ua e bëli rrezikshme në këtë buar ti tani me po mirë më se di se ka për plas makinë un po. Ua e bëj me ikti e kuptoj ka të dalësh ti. Ka kuptoj i bie. Po ne nuk jena këtu në Kinë, në Shanghai, për shkak të mos se bëni rrugë, për shkak i bie me u kthe 200 kilometra. Nëse jena në Shanghai, ne popull i vogël jena këtu fshata ka punë.